hektar janë të dedikuar tërësisht për Akademinë e Re të Forcave të Armatosura. Master plani presupozon tre faza, është duke u finalizuar faza e parë, e cila parashikon një objekt kryesor për Fakultetin e Sigurisë dhe Mbrojtjes. O Mark, kur mbaron kjo? Korrik. Korrik. Ti po e mbarove, po e mbarove ti këtë në korrik, unë nuk quhem Edi, unë quhem Mark, pra. Të shumë bukur, po nuk mbaron kjo në korrik. Do mbaroje se s'ban. Ka shumë detaje. I japim fjalën të madhit. Jo, jo, po ka shumë detaje, nuk është problemi i Janë proces gjëra. I punëve, po janë gjithë ato detaje. Janë jo, paramenduar Po flas edhe për të brendshme, të hapësirat e brendshme. A Marku ka vetëm ti ke vetëm pjesën ndërtimore. Po, dhe infrastrukturën IT dhe e ke edhe po, po, kemi dhënë, por që janë të sistemuara gjërat punu paraprakisht për të realizuar.